Qytetarët e Maqedonisë vijojnë të votojnë për zgjedhjen e krerëve komunal. Drejtuesit e njësive të votimit në zonat me shumicë shqiptare prenë se procesi vazhdon të jetë i qetë dhe pa incidente serioze, përveç disa raportimeve për fotografim të fletës së votimit. Unë jam Jelma Gashi, kryetare e njësisë 2916. Votimi ka fillu në orën 7, në regull gjithë qka ishte. Numri votuesve është 559 votues në këtë njësi. Deri tani, mirë, ka fillu do me thamë votimi, në regull është. Pritet në orët e më vonshme që do të ketë më shumë. Probleme nuk ka pas, është hapë në kohë në orën 7, 561 votues janë këtu, dhe më thonë, deri tani 6% kemi. Komisioni Shtetëror Zgjedhor në një njoftim për mediet u shpreh se deri në orën 13, të drejtën e votës e kanë shfrytëzuar 27.11% e qytetarve. Ambasada e SBA-s në Shkup ka mbërthirje qytetarve të dalin dhe të shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të votuar, garë në këto zgjedhje konsiderohet e fortë. Pas krizës politike, dy forcat më të mëdha i kanë përqendruar forcat në Shkup, por edhe në qytetet e tjera më të mëdha si në Tetov, Manastir, Kumanov, Prilep, Shtip, Strumic dhe Ohër. Këtë radhë, kreu i Partisë Maqedonase në pushtet Zoran Zaev garon në koalicion me Partitë Shqiptare. Në garën për kreun e Shkupit, shqiptarët pritet të votojnë kandidatin e LSDM-s Petre Shilegov, i cili është në garë me kandidatin e VMRO-s Koçe Trajnovski, i cili kërkon një mandat të dytë. Në Partitë Shqiptare, betejë zhvillohet me SBDI, e cila është pjesë e pushtetit qendror, dhe dy partive opozitare, Lëvizjes Besa dhe PDSH-s, por edhe Aleancës për Shqiptarët, e cila megjithse është në koalicion qeveritar, në këto zgjedhje sfidon BDI-n. Gara kryesore mes partive politike shqiptare zhvillohet për Çajirin, Tetovën, Gostivarin, Strugën, Dibrën dhe disa komuna të tjera rurale. Të paktën 1.800.000 qytetarë votojnë për 260 kandidat, ndërkohë rreth 5.000 vëzhgues nga organizata jo qeveritare të Maqedonisë dhe 337 vëzhgues të huaj nga misioni ODIHR i OSBE-s po ndjekin procesin zgjedhor.